Yllima Njani sulmonve Liajin, përveç se gënjejnë, janë dhe të ligjë. Ish-ministri i drejtësisë në qeverinë Ramani ka sulmuar kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Reagimi i Manjanit ka ardhur pas deklaratës së Veliajit për djegjen e Sarajevit të toptanëve. Ja dhe postimi plot. Kam biseduar me Ramën dhe në shtator qeveria do të shpronësoj godinën e Sarajeve, thotë Erjon Veliaj. E lëmë njanë gjunë mashtruese, justifikuese, por ligjërisht në mënyrë flagrante është i pasakt. Shpronësimi për interes publik nuk fillon nga biseda me Ramën, se as Rama dhe as e as mamlukët e ti nuk janë pronar të Shqipërisë. Shpronësimi është proces kushtetues dhe ligjor strikt. Procedura fillon me argumentimin përse i shërben interesit publik dhe me ngritja në komisioni shtetror për vlerësimin e pasurisë, shkruan Manjani në rrjetet sociale. Shpronësimi kërkon fond në dispozicion dhe gatishmëri dhe blerës të dakordsuar. Askund në ligjin e shpronësimeve nuk do të gjeni detyrim për të folur me Ramën, por kur Rein nuk arrin të masin gjatësinë e saj. Fjalë e Rein e kanë, përveç se Rein janë dhe të ligjë.